është tremujori i tretë i vitit 1428, dhe despoti serb ka penguar bashkimin e Skënderbeut me ushtarët e Hunjadit, duke u bërë një shërbim të madh osmanëve që me zipresin t'i bien qylit. Pashaj ka vendosur të provoj taktikën e kalit të Trojës, më sakt, atë të mushkës e Jusufit. Pasha, ai është gjallë. Allahu më dërgoj në ëndër, Selim. Pse, Selim? Pse nuk të hodhën ty? Më gjej një barë të fort gjumi. Në kujtimi misirit. Së po më dhe të fle. Pasha, kemi një problem me të burgosurit serb. Azabët janë bashkuar me ta dhe ja ka njësur festës. E jëllëni me katapult. Si hodhët misirin. Kjo është një ide gjeniale, pasha im. Ti fusim brënda në kala, si spionët tanë. Jo, jo. Sërbet? Me katapult. Ti hedhim si spion në kështjel. Më ndoshta nuk i mbjetojnë fluturimit, pasha im. Atër provoje ti, pari, Selim. Përse misirin? Përse nuk e vëllot Aliun? Ja, mërë burë, në mësava me këte punën e stollit. Pëse kur t'i gjejmë një mënyrë tjetër. Kim, zotë, si t'ja bëjmë e robër që shpëtu nga turqit. Sa janë? Pa janë. Janë 22. Për nga janë? Janë miks. Miks? Preft, a e shpiket e një fjallë të reja? Po, dhe jeni i parë që po e dëgjoni. Pas bardhyllit. Preft, se herë ti e shpik një fjallë të reja, për mjë amësu ushtarve, ata gjithë e harroj një fjallë vjetër. Që të të nërtosh, duhet të shkatrosh. Ky është progres. Progres? Ui! Shpika një fjallë të re? Progres? E t'gjove bardhyll? Progres! Ku me i qumër e 20 vetë? Me që kam ju shqykte? Urdhër i komandantit! Të ardhurit do të shpërndahen në shtëpit e kështjelës! Do t'i jep një ushqime, do t'i mbati! Po ku përshë të kohë? Po na mujna mi përdoj për punë! Urdhër i komandantit! Të ardhurit do t'i përdoj një për punë shtëpije! Dhe për punë të tjerë! Nuk do t'i përdorën për luft. Të ardhurit do t'i përdorni për punë shtëpie, por jo për luft. Gjetan, mere vesh qëfar këmsi jenë, se tash masi turqit me sërt e ndrum plakën, mos si kom besë kërkujnë e hiqë. As nuk bëmi besu kashve, as baktive. Ej, nuk është serb ky. Nuk e serb ti. Zaja. Ku të gjejtë sa barë për qumë? Tanush, ku të gjejtë sa barë për qumë? Në Vareza! Aty ku turqit pëshurin. I motra dhe vëzri tanë të vdekur. O, Lula.
Këtë gjithë bajnë e gjumë. Gjelkuqet kam bërë gjithmonë efekt. Kër zoja... Të kishim bërë punë më shumë, mirë da ishte. Duat t'ja shes Jusufit. E që duat ati? Po që më duat mua ka vënë e gjumë, Jusuf? Mbase e do për pashajin. I di helm. Turqit pin helm për mëgjesme. A ti kjo në të prifti? Të raftit e dhoma ati e gjumit ka plot barna. Të pak të në këshumë ka thënë, indiri im shoq, që u preft në pache. O, Piro! Thola këta dy i kanakët. Hajde, ma. Hajde. Ba, gjova kasnesin. E gjova, gjova kasnesin, po... Pse dy unë? A thom ka danami që jam i pasur? A, edhe kjo është, po... Këta dy nuk ndashe. E nga janë këta? Hungariot, më duket. Hungariot? Mhm. Thërë që në mua, po janë këta Hungariot? Për nga e diti, ti nuk e dalë njerë më larkë se dretë kulora delen. A më forë nga e diti që më kënë Hungariot? Gjithë Hungariotët e kanë undën piciruke. Gjithë ta nushët e kanë trurin piciruke. Të këshim pjetur priftin, sa i disë më gjera. U të lefësha priftin. Hajde, hajde. Ore, hajde. Grua! Grua, të kam cilë dy unë nga rinë. Hajde, ore! E ku do flenë këta? Në t'japim dhome qera. Dhome! Gjumë! Nani, nani! Qa thot kjo? Nuk di shqip. E keme mua, apo e keme këta? Qa thot se si kuptova? Do, një dhome kjo, e një dhome kjo. Ti vëm ke dhoma vogël ku flejo tëmë. Jo, po ka një krevat. Një krevat, ju të dy, e? Ti, ti! Mos, më duke që në kuptoj. Qëfar dreshim bërë që erda këtu në këtë kala? Duhet i muhojmë të gjitha. Të gjitha duhet i muhojmë. Nema, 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 nema. Nuk duan ke dhoma sa të me. Do t'javim dhomën tonë të gjumit. Po, në ku t'fle? Pak më lodhë mua ku rizit gjithë ditën, të liroj krevatin juve tani. Për ca dukat më tepër, do bëj më tepër, zoja. E mirë, kështu po. Pastaj, ho, do lajmi. Më duke se do që ta fërkosh. Nuk e fërkojmë të asë një. Fërkojmë. E, dukat! Më duke se na kam kuptuar që na kam paguar. Nema, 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 nema. Këta janë trok fare, po shko në aur, bëgati të flinë aur. Dobro, në ashtë tjelë atë. E, në aur! Do flini të dy! Në tërgoj të merë të armën! E po dhe ty s'te gjeti gjitha fërkosh një. Nuk e fërkoj, asë. Fërkoj, e. Nuk e fërkoj. Fërkoj, e. D'akord! Da. Në aur do flini. Unë kësa të gjua vetëm tushit bëjnë të zakonet e cudisme. Iko! Nuk donde me mua. Provoj t'i njërë. Me pa tjetër një të qaj. E, një kanal. Breq, një roje. Me nërë jurë se në gara gjyllja në shpia dhe në në prish kanalizimit. Shemi të auri. Shpit. Mera, ba, Pilo. Më duke se ka mardhënje me një turk. Keni zënë robjuve?
Janë miks këta. Me siguri njëri nga këta duhet ta di se ku ndodhet e çara Kalas. Ka janë? Miks janë mbeturinat e karvanit kur i sulmën turqit. Dgjoj. Ju të dy tani do shkoni të ndihmoni Zojen. Zoja. Gruan time me cica. Duket si burr, po e kam grua. Ha, Zoja. E ja, e njeh. Ik, ndihmoje. Pira, këture serve nuk i zjetë besë. Do në i fusin, ha? Janë hungariot, nuk din Shqip. Po ka serb që thotë se çfarë rase është? Por është donë mes të ditës këtu njerëti, ha? Po i qo. Më kapi trash, ja. Nesër kam një sunet lik. Do m'ja për shqeta? Dyzi? Si puna shë qekës? Të gjalla? E jo. Pse s'ka ma ushtria? Po Skënderbeu, pra, ka bloku rrugën. E, Jusuf, si bëjt të keqe gjegjit unë? Budalla e ti? Gjëtan, meru pak me miqt. Hale, ullu. Mje. Nuk duke dhe kaq njerëz të këqinj shqiptarët. Nuk duhet të harojmë porosin e pashajt. Duhet të gjim në përmjet të nxiut të qarë në murin e Kalas. Po si kur të harojmë pashajnë edhe të mblidhemi të gjithë bashkë këtu, si thua? E di që këtë drejnë do një. Këzuar! Këzuar! Gjetan! Se po pime sërbët? Sërbët? Ta e në ungariot? Nuk me njënë si ungariot, makër! Ti, pol njërë ungariot! Pol njërë ungariot që! Eh? E di gjon? E di gjon? Kjo është kokra sërbët, më burë këta që rasti! Miks! Miks! Ungariot që foli! Që rasti ti jamët! Për mua të ma fusësht, ti mori! Unë kam qia në qeli, me një sjerbë. E di shumë mirë se si bën gjuaj juaj. Bože, bože, jam vetëm nga babaj. Nuk e njëj fare atjerë. Jam e adoptuar. Më kanë adoptuar, për kam që një vogën. Nuk e di fare, edhe pse më vjenë shumë i natë që na i fuzi në gjitha pushat. Tarzan? Se kuptova mi Tarzan se foli shumë shpejt, po... Tha se sërbët na e fusin e. Sërbët në e... Nuk e tha në atë kuptim. Zgjith, te ka qift. Te ka qift. Te lep, tu na e fusim. Ti nga një leqar. Do bejme një garë. Garë. Zgjith në qëfar fushë e je me i hajrit ti. Gengë. Sërbë këndoj një bukë nga gjithë në balkon. Dobro, në shtjela të më kaqë. Qëfar tha? Tha këngë. Më duke se do në këngë. A në këngë. I dua mëngjeset e majit, kur këndon bilbi li fushës. Provokacja! Provokacja! Ullu aty tani. Provokacja! Këngë deshme, këngë të dhamë. Umbe, edhe nuk umbe vetëm ti, po umbe e gjithë Serbia. Umbe. Provokacja! Umbe. Dua arbitër ndërkombëtar. Çfarë? Do arbitër ndërkombëtar. Umbe. Dua arbitër europian. Umbe. Çfarë? Dakord. Dakord. Kë kemi nga Evropi në kështjell? Qëtë arbitër ndërkombëtar? Europian. I ka ndej se kemi po. Signor Micheliano Pataglioni, një nga diplomatët më të shkëllqyër të Venetikut. Platinioni. Apo?
Tanushi edhe Gjetani ishin këtu. E kuptova. Pastaj Bojani. E kuptova. E kuptova. La gara anulohet. Ti dënohesh me 3 pikë. Pse? Nëse tham akoma si ngjau. Si ngjau? Ngjau? Nuk ka rëndësi. Unë e di. Unë e shoh. E shoh në sytë e këtij arushi të vogël. E këtij arushi të kastruar. Çfarë ke dëshirë të bësh këtu ti arushusus? Thjot, çfarë gare tjetër do të bësh? Thuaj, nëse dua ngarë tjetër, ta bëj me gjithë e delesh. Çfarë thot? Thot do garë me qjetë e delesh. Oh. Me preku njëri delet, ju qjetha të gjithë. Oh, provokacja, provokacja! Provokacja! Qa është provokacja? Ashtu ka emre. Dëgjo këtu ti provokacja. Po do të hashi natë me arbrin. Ka vetëm një mënyrë për ta zgjidhur këtë. Gjeta çu. Haj. Kur mbaron fuqinë i parë fiton. Edhe paguan. Provokacja s'ka para. Mirë, pra paguan Teodori. Pse Teodori? Po. Teodor. A dheu ta kërkon? Apo do t'alë t'alëm gara në mesa dhe provokacja të thot që fitoj? Në asë një mënyrë. Provokacja! Pranohet! Do të thoni emrin dhe pastaj do t'pini. Provokacja, shumë provokacja. Gjetan bështiza, shumë gjetan bështiza. Shumë. Gati? Gati. Filole! Hajde, qëtëm! Serbin! Qëtëm! Jo! Dolën barazim! Barazim? Jo! Po tani? Tani do filloj gara? Fiton ai që shkon i pari tek ambi turk edhe vjedh diçka me vlerë. Nisun që tani. Një minutë, një minutë. Çfarë? A pranon arusushi? Sushi. Dakord. Dakord, çe. Provokacja. Që tam buesh tiza. Shkoj un. Oh, po shkova un. Do m'njohin nga veshja. I ja vas upozna! Bravi, bravi, bravi! Oh, che bello! Che bello! Bravi, bravi! Mua më duke si dyje, si dyje! Gati për rrugës, gati! Ku shua dhe robat e mija juve? I gjetëm të kashta. O? Po. Po që ka qua robat e mija na ur? Zoje, nuk do i falje ti robat e tua për arvërim? Në së një mënyrë! Ti të lutem! Kështu shkoni, si që jeni nuk do ju njoj njeri. Më nga jo derë, more vesh, ajo është derë e fitimtarit. Ajo derë është e imja?
A ka ndërtuar gjyshi? I Zojës. Aha. Pilo, të sola barin. Jepja mikut. Mikut? Por e kush jeti? Progo, s'ka rëndësi. S'të maj mëndon ty. Nuk të kujtohet. Kjo... Se ke parë do njërë. Por e se maj mënd fare, pa thëmë. Qonë vetë avullinë. Nuk që rrasë... Bojan? Pyet, po Bojan? Provokacija. Ha, provokacija! Provokacija. Tani, masi dolim e qam, ja? Ranota, dhe ky mu vërë ke brekët edhe nuk më lëshej mo. O, qelë bësira. Pa, pa. Këta është të ndalej vrapin. Jo. Ose të të puth. Të të puth. Jo, jo, po të tëmë, deje të kampi turk, nuk më ka lëshu farë. As parë. Nuk kuptoj. Erdhën ata, dhe më thënë, erdhën ata. Pam ata, azapët duke... Te lumi, duke lakë. Nga rupa. E pa, i unë nisë. Shkoj atje, nuk e pash më. Pashka skuar të turqit. Do me thënë? Do me thënë, fitua me. Fitova unë, se ti ishe duke pi. Zoti, Platinioni. E bravo. Kush e fitoj garën, tani? Vendimin... do t'ja u them pas tre muajsh. Ti je serbski, më i mirë që kam njohur. Ure, je i sigur që je serbski? Nga mamaja, po. Mjere, ta kam falur. Si a falur është ime, e moron. Hadi, hadi. Hadi veçka vogël. E vogël sa një gogël. Hadi veçka vogël. Këtu veçka. Po ti këtu më? Po unë këtu. Edhe unë thuja sa... sa ditë shëndosha më ka dhe në pilo. Kur Zoja? Po fle, i dhash atë barin e gjumet. Vërtet, moj? Dë di do në letë shetane. Mire ke. Ajo pjesa e barit që mbeti, ku shkoj? Ja dhash ati mikut. Ka ardhi Jusufi? Jusufi? Po ju mora i serbi që po pinte me ju. Mik, ti e kësha si vla. Qun kam thëmë, as mik as vla. Po ti fol, se vurat fletës undu, ku se ishte kashta e lagur. Dhe jefësha barin, asë një paradit e së mbajti. Qalë ma u gjetë, pasha im. Bashkë me dy serbët që infiltrua me kala. Bëhuni gati edhe futuni nga lam. Kam frikë se smundemi, pasha im. Njëri nga ata pretendon se ishte shumë i pirë për të mbajtur mend shtegun, kurse tjetrin e gjetëm të fshehur në një sënduk maskuar si grua.
Shtrues. Njëri nga ata pretendon se një turk hyn e delirisht në kala. Shkon para se më doka uke se ka serbët. E qëfar do që thonë? Nësë besoni. Kurse tjetri pretendon se ka parë ma qokun tuaj brënda në kala. Po e dija! E dija, Selim! Se mi shiri rjallë! Qëfar duhet të bëj me të, pashajin? Qëfar duhet bëni? Faljani jetën! Jepi një kallë! Ju kam sjellë barit e gjumit. Pasi mi shiri rjallë nuk më duhet, Selim. E dhuratën nga pashaj. Oh, pasha. Ali? Dhurat nga Selimi. Pasha. Mishiri! Mishiri është gjallë!